Guten Abend. Heute in unserem Sendung ist ein ganz besonderes Weihnachtsmann. Und zwar, er kommt aus Kosovo. Mir Name ist Falendirektor Tesanas Krasie, der Schanzchen Dolan zum Tekstes Studio. Er hat eine spezielle Geschichte für uns. Was ist in der Frage? Erzählt er selbst. Bitte schön. Unë mund t'ju flas pak shkurt për historinë e Babadimit, do të thonë na jam gjerata e 7 që e ta shkoj Babadimin, jam maj i riu, do të thonë, të janë një speri 4 gjysh i fekshtë në rastë e të janë. Do të thonë në 12 vjetë për vojë kam këtë punë, edhe viti i fundë, do të thonë, kjo vetë është shumë, jam i dëshpërum me të rastën e profesionin të. Atë që tu njës për tesha dhe që në migatë më shumë të vëbek, të më njëmë shumë të kësia, janë shumë vjetra, po në e kam një ankesë që dhe ta bëjnë në shëqatë, të më në SHPB. Vas is das SHPB, bitë? Shtëllon është shtabi i përgjithshëm i Babadimeve. Do të bëj ankesë qoftë me shkrim qoftë dhe me gojë në shëqatën atje, dhe do të ankohem se kësivja, për shemëll, unë jam i diskriminu për këtë Babadimeve tjerë. Dhe dhe nuk ka pas punë për mund, nuk kom gëzu asë një fmi, nuk kom gëzu asë një familje me dhuratër e kështë në ratë. E, pepe, ja, mërë, do, parar vend, për atë, e, do, kërë i shtabin e në tash. Alo! Alo, jam Babadimri, ako më shtabin, jam Babadimri në rajonin e Kosovës që më keni që. Unë e me ditjen te me du, po këtu nuk ka ven horror, nuk ka popullat, s'ka kujo, ven i vorfun, ka nik njerëzia kejt. Po nuk ka, s'ka më kujna mi dhollë, kujna mi s'ka, as fëmija, s'ka kësh. Unë e marë në shtab, po veç rogën e du, dhurata s'ka, kujna rogën, dhe bello. Vinë shtabë të arshtjasë më t'i poshtë, këtë vorfën këtë o zerë, asë fëmija së kërkoshë. Për shemëll, edhe atje ke shumë njerëz, shumë të vorfën nuk pat njerëz dhe më në kujna me i dhonu në dhurata. Edhe jam shumë keq i njim për brenda emocionalisht. So, er sagt, in Kosovo gibt es kein Menschen mehr. Was können wir Kosovo gebrauchen für Magazine und irgendetwas? Po, du më thonë, si pyetja është shumë e mirë, faleminderit për pyetjen që e bëri. Du më thonë, unë Kosovën e kisha lënë si depo, është shumë e vërtetë. Të gjithë Babadimrave të botës, dhe më thonë, letilojnë kaprolat, sajat, dhuratat këtë në Kosovë, edhe viteve tjera letë vijin këtu letë fertilizohen me dhuratat, dhe më thonë, heqë pa asë një popull, pa kujo, vesh qysh është toka këtu, depo e Babadimrave letë jetë Kosova, edhe pe Kosovës letë jetë një pikë me i shu, me i shpërnda dhuratat në këtë botën, madje, unë mundoha dhe bore një opruna Kosovë. Edhe borë në pruna, po këtë. Këtë nëzëj, vi më shtë në gjerë në fagën, vës fjua e në shne? Do me thonë, borën e kumpru të 2015, është 0 me 17 mm, është borë shumë që bjenë si fjollë, bjenë si tëk, edhe duku për një orë, nëse bjenë kjo 0.17, që për një orë e mu është diku 10 cm tofën me borë. Ande është borë e sofistikume, shumë e mirë, është e lakët, është e ftoft, është shumë e mirë, është si borë. Also, lieber Zuschauer, das war alles für heute. Wir wünschen Ihnen alles Beste und bis zum nächsten Mal. Tschüss aus Alltag.